Mirëmëngjes nga këndi i kuzhinës, mirëmëngjes zonja Vjollca. Mirëmëngjes Katerina. Ne të dyja sikur kombinojmë me dashje bardhëzi sot. Po. Kështu rastësisht. Mendjet e mëdha mendojnë njësoj. Mirëmëngjes. Ç'do bëjmë sot se pas ke marrë shumë qepë njoma? Po, kam marrë qepë. Kjo do bëjmë një gatim pranveror, në fakt që është tradicional i qytetit Elbasanit. Kemi bërë ne një mishkeci dhe ky sot është mishkeci me majdanoz, që është me qepë dhe me majdanoz. Ndërsa kjo recita sotshme është tavë me mish, me qepë dhe me kumbulla. A janë pothuajse afërsisht të gjithë të njëjtët përbërës, vetëm kemi shtuar këtu salcën, kemi edhe kumbullat. Kumbullat është kusht që duhet jenë shumë të tharta. Jo nga këto kumbullat që janë të mëdha, po të tharta. Mundësisht janë të egra, unë zgjeta të egra, po garant që po t'i hani këto kumbullat, do shtrembrojnë edhe në fytyrë. E, në pëlqejnë, ma. Po, përbërësit për të realizuar këtë recet janë këtë 800 gramshi, mish keci ka mund. Mund t'a bëni dhe me mishini, për pishi kecit në këtë periud është më... është me i mire, vërtet. Edhe pak, edhe nga një muaj. 2 thelpi hudhra për t'aromatizuar pak vajnë. Këtu kemi 1 kile qepë. Të prera, edhe të bardhët i kam prerë, po bishtat pa tjetër, ke 1 cm, kemi sa na kap dora, pak oriz, për ta reguluar që konsistencën, që mos jetë ai lëngu si kur të lidhet pak, kemi 5-6 kumbla, që duhet t'jenë tash shumë të tharta, se i gjeni të egra akoma dhe më mirë, dhe këtu kam 2 tufa majdanoz edhe 1 kopër. Dhe nenexhik. E marron tani zonja. Po, ma jep edhe nenexhiku. Dhe nenexhik. Të treja këto duhet të jenë të freskëta. Pra, përderisa është një gatim pranveror, duhet të jenë të freskëta me jeshilliqe. Tani un këtu mund të kisha kaurdisur mishin, mund të kisha hedhur dhe qepën dhe të vazhdoja pastaj të shtoja pak ujë. Por doja që ta transmetoja direkt ke ju, kam vendosur mishin dhe këtu e kam skuqur njëherë dhe kam vendosur me pak kripë që të zjej. Në këtë tigan, u ngroh dhe ujë Katerinës. Ta marrë. Vajza me dietë, kështu që të ndërën që dërë tani? Jo, duhet esëll. Esëll me limonë? Me limonë. Kemi halë, më zonja Vjollca. Po, shumë halë e ke. Tani ta heqë se pas kam një si pik ujë këtu. E mirë duket, shumë e veçantë me këto kumbullat realisht. Dhe pastaj nuk do të përfundoj gatimin në tenxhere, po do të përfundoj në një tavë dheu në furr, temperaturën 180-190 gradë, ke 25-30 minutë. Super. Këtu kam 2 lugë vaj, edhe këtu pak vaj. Se mishi qingjit nuk ishte i ndyrshëm, ky mishi kecit nuk ishte i ndyrshëm. Dhe fillimisht do të hedh këtu hudhrat për të aromatizuar vajin. Perfekt. Me gjelbërim receta e parë. Po lexoja zonja Vjollca për dasmat. Mua më kam marrë shumë për një dasëm, nuk di këtë do martoj sa më shpejt jetë e mundur. Po, ke për dasëm për vete? Dasëm të madhe jo, ceremoni të vogël, po. Shumë bukur. Ne, po do... Mi që ja ke borë zvetës këta. Gjëra, këshu. Duhen ca gjëra. Duhen ca gjëra. Por, me sa duket këtë vit, do të mundemi të bëjmë dasma, po lexoja që si pas zonjës Silvana Bino, nga i shëpëja, mund të festohet deri në maksimumin 100 dasmor këtë vit. Ashtu, e? Ka shumë mundësi të ketë një tolerancë të tilë. Po duhet patur shumë kujdes në ambjendet mbyllura të mbajnë maskat akoma. Do t'i heqë hudrat, e? Do i heqim në fund. Pa, pa. Vedëm sa t'aromatizohet. Bre. Të gjithë 1 kg do e kalojmë aty. Po, po, 1 kg, po këto një grusht bëhen, mos mërziti. Shumë, shumë bukur. Tavë me mish, qepë, njoma dhe kumbulla është emri i recetës, me të cilin do t'a gjeni pra edhe në YouTube, ashtu si që mund të gjeni gjithë recetë që si lë zonja Vjollca këtu. Qepë do t'i kaurdisim jo duke i skuqur,
Po derisa qepa të ul volumin. Dhe përderisa mishi është pothuajse i zier. Është një rrugë shumë e shkurtër. Shiko, mbushet të nxerja dhe ta shikoni ju se sa do përfundoj. Plote për plot. Ta marro këtë. Këtu është vendi më i disinfektuar s'ka. Se këto plakat hapen dhe përvlohet gjithë shka. Se këtu është si shtëpi. Si një shtëpi. Ta shojmë pak grafikën? Po, i vendosim që ka pakun në këtu? Po. Shumë. Ta shojmë grafikën që mos të mbasim asgjë. Atëherë lexojmë pak për bërësit të përmbledhur. Për gjithë ju që dëshironi të ruani shënimet tuaja, e lexojmë dhe shojmë se çfarë do të na duhet për recetën e sotme. Tavë me mish, qepë të njoma dhe kumbulla. Kjo është përmbajtja dhe na duhen 800 gram mish keci, 2 thelpi hudhra, 1 kg qepë të njoma, apo jo, 1 lugë gjelle salcë, majdanoz, kopër, nenexhik, gjysmë filxhan kafeje oriz, pa e tepruar. Vazhdojmë me 5-6 kumbulla të tharta, kripë piper të zi, vaj ulliri. Një gjë që unë kam pasur fiksim gjatë shtatzënisë kanë qenë këto kumbulla, zonja Vjollca. Po, kam një 3-4 kokra tjera. Ua, sa shumë i haja unë ato. Mundësisht i merrnin edhe kolegët që kisha, sa shija ndonjë që kishte marrë dhe unë s'kisha. Prandaj na sjell këtu ka 1 kg kumbulla, edhe kurs më shkon mendja. Edhe më sillnin 3-4 kokra. Ja, ja, se ti sollum, se e dim që i do. Në fakt, kanë edhe shumë veti dhe vlera ushqyese, se po e shija edhe në internet. Janë të tharta, vërtet, në kohën kur janë akoma të papjekura mirë, por janë pastruese të leta të aparatit tretës, pastruen gjakun me elementë reja dhe luftokan anemin, gjë që nuk e dija. Mendo edhe bashkë me qepë të njoma që a bëhet. Po, pra. E pasuruar me mishin e me gjitha. Dhe përdoren edhe për sëmundjet kundër, pra kundër sëmundjeve të mëlqis, bën mirë. Shumë interesante, që të kishin edhe këto vlera ushqyese e kështu për tharta. Gjithë shka që në ka falur nëna natyrë, duhet të dish që ka kohën, kur ti duhet ta si thotaj për mëlqin, është pikërisht periudha tani që ndrohet gjaku, ndodhin shumë fenomene në organizmin tonë, kështu që... Edhe t'i jep natyra, na moj vajzë dashur. Bravo, respekto natyrën se jenë regu. E shikon qepa, vajti ke gjysma, këto shkojnë të qere, ka që mbetan të në fund. Edhe këto gjethet me bogati, po. Tani do marë dy tufa majdanoz. Shiko, më përpara kur unë isha e vogël që më çonte mamaja për blerë majdanoz, një tuf majdanoz ishte më e madhe se kjo. Prandaj unë kur kam bërë gatimin me mish me majdanoz, kam blerë 3 tufa, se zbova ki që këtu të jenë 2 tufa, ja. Se di. Të fshatarët tanë janë bërë shumë kopratës. Kështë të puna e legve, leg të reja, leg të vjetra, edhe këto janë majdanozi ri dhe majdanozi vjetër. Po, shumë mire ke. Këtu. Qëfar arome që kanë këto e rëzat? Për janë të fresa, që kur i pres, duke që janë super të fres këta. Kemi plot minuta 9:08 shënon ora, ne jemi duke sjellë recetën e parë, të cilën po e përgatit në dy enë tani në sobë zonja Vjollca dhe më pas do të përfundoj e gjitha në furrë. Në tavë dhe u. Në tavë dhe u. Po. Super. Bravo. Shu e kanë bërë. Shiko, elbasanset, zonjat e elbasanit gatuajnë shumë mirë. Po shumë mirë gatuajnë.
vetëm të ruajnë këto zakonet dhe traditat, pa. Realisht ka plot gjëra të mira. Mirë. Dhe ishëm të? Edhe këtë hudhra. Edhe këtë të nuk në duhet. Shojmë që bëhet me qepët. Unë nuk ju gëzohi të Elbasanit. Unë bëhe me përmetin, pamarsisht se gjithë rinin e kam kaluar në Elbasan. Por kam shijuar. Ke shijuar e po, kam shijuar nga zonjat e Elbasanit. Kam patur komshije që gatuanin në mënyrë perfekte. Lumë se ti i ke marrë tamam, ashtu si që bëhet. Ja, shiko që i patani, e ulli komplet volumin. Shife? Mhm. Mbeti, po thuaj se 1/4 e tiganet. Ja, nuk ka fare më ujë. Tani këtu do të hedh salcën. E lëm këtu. Kaurdisim çik salcën me qepën së bashku. Ajo më shumë vetëm për edhe për ngjyrë salcën, po. Besoj. Ja. Kaq oriz. Sa na nxë kjo grobza e dorës, ha? Jo më shumë. E trazoj. Hedhi merzat. I përzim së bashku. Këtu kam një lugë kripë, ja dhe këtu një lugë të voltë skëlfare. Dhe pasta e shohim, piper të zi. Dhe tani do të lëmë që të zjej qikorizin këtu. Kjo në duhet më zjejë vjosa? Ka paku? Këto kumblat unë i presë kështu si kur do qëroj pak portokallin. Ato do linë ashtu, o? Po. Ti kush edhe i pretu, unë i lëkë shumë. Si pas. Ideja është vetëm që të aromatizoj, apo dhe mund të konsumohet? Jo, jo, i pshije. Jo, jo, jo. Po si mund të konsumohet? Qepa në natyrën e vetë, edhe e thata dhe e njoma sidomos, me bishtat, në gjellën e ambëlson. Pamërësisht se të dje këty, ama është në shije hynë këtë ëmblat. Duke i vendosur kumblat, ose pestil, që bëhet nga kumblat dhe pestili, i e për e bënë qikë më të athët, më majhoshe, e bënë shumë të shishme. Që sa të më dhaja u dukër kërëna të kumblat. Janë shumë të vogla. Kumblat si që kanë të një të gjithë në tregë shumë. Që janë si të mesme. Në tregë janë të më dhaja, do gja. Më të më dhaja se kash kanë dalë? Po, sigurishë më të më dhaja. Se kash. Këto janë. A ti të lagja ime i kanë akon më të vogla si këto. Në sa duket. Tani hedhim qik lëngë mishi. Dhe lëngë që të zjej pak. Se aromë e mirë. Dhe, mos falë për aromat. Ja, shiko. Super. Do t'jetë një gatim i lëngë shëmë si një trajt salse. Konsumohet me lugë, po jo me shumë lëngë. Absolutisht jo me shumë lëngë. Ja. Dalëm këtu, e fikim këtë të mishit, dhe pas pak, pak në sa minuta kemi? 2 minuta. A, 2 minuta, e? Po, ja. Atere, unë bas 5 minutave, të pak të, unë do të alia 10, po t'isha ngeshme, do t'a hedhë në tavën e dhejut, këtu, do t'i vendosë copat e mishit si për,
dhe ta vendos në furrë, thash, në temperaturën 180-190 gradë për 25 apo 30 minuta. Në rregull, do ta bëjmë gjatë publicitetit. Nëse është në 190 gradë 25 minuta, po. Kaq, do ta lë këtu që sa të marri pak valë, orizi mos jetë i fortë. Të zjej pak orizi. Orizi 10 minuta do. Po. Unë nuk dalë 10 minuta, po e lë 7 minuta. Ose 5. Ku është kapaku? Ja, këtu. Ja. E ulim dhe prap këtu temperaturën, që mos na ciknoset. Dhe, që t'jemë unë regull 7, do t'a dimin. 7 minuta. Bas 7 minutave do t'a transferoj. Që këtej edhe copat e mishit, këtu në tenxhere, sipër dhe në furrë. Edhe do dalë shumë e mirë. Në Tavë dhe u pëlqen. As nuk e diskutoj që do dalë shumë e shishme. Mos harroni zonjat, jo, zonjat e Elbasanit mund të më vërejnë mua, po ato që do ta bëjnë këtu në Tiranë e tjetër kun, kumbulla duhet të jenë shumë të tharta. Mirë. Atëherë shohim edhe një herë tjetër grafikën për herë të fundit dhe më pas do të kalojmë në publicitet, meqense mbritëm në fund edhe të minutazhit edhe të përgatitjes të hapave për të bërë tavën me mish, qepë, njoma dhe kumbulla. Na duhen 800 gram mish keci, 2 thelpi hudhra, 1 kg qep, 1 lugë gjelle salcë, majdanoz, kopër, nenexhik. Vazhdojmë më pas me gjysmë filxhan kafeje oriz. 5-6 kumbulla të cilat duhet të jenë të tharta, mos harroni me porosi kjo që duhet mbajtur mend. Kripë, piper i zi dhe pak vaj ulliri. Këta ishin të gjithë përbërësit e recetës së parë. Do bëjmë gjë për të dytën apo do e shohim? Për të dytën do bëjmë një ëmbëlsirë në gotë me lule shtrydhe, po që kryesisht do të jetë me një salcë me kos, salcë kosi dhe pak krem. Domethënë, çfarë përbërësish duhen për jashtë gelatinën për një cheesecake? Por ne do ta bëjmë në gotë. Ua, ç'ishte kjo? Ikim atëherë, shkojmë në publicitet, shkojmë shohim ofertat e Bisi TV-s, rikthehemi pas pak për ëmbëlsirën, qëndroni me ne këtu në Rrezë Dielli.